Po presupozojmë, marë shkas edhe nga mënyra dhe nga pritshmëri që ka këtu nga klasa politike në kahe të ndryshme. Mund të ketë sankcione nëse vërtetohen ndërhyrjet për ndërhyrjet në mënyrë të paligjshme, në formë jo zyrtare, në formë jo ligjore, të gjitha natyrave. Varet se çfarë do të dalë. Jo, këtu ka disa gjëra. Po do mundojmë të ti çpaketoj. Rrezik, domethënë, pasoja më e madhe që mund të vijë nga kjo. Është e pamundur në këtë moment që të dalim në një përf, sepse e thash, është shumë pak vizibiliteti që kemi ne shumë i limituar, por për të përgjigjur pyetjes nëse mund të ketë sankcione e tjerë e tjerë. Çdo gjë është e hapur në varësi të implikimit që mund të ketë një zyrtar. Po flas në parim, nuk ka të bëj tani, po flasim me në lidhje me kryeministrin e Shqipërisë apo të tjerë. Dora ose krau i drejtësisë amerikane është mjaft i gjatë. Dhe nëse shikohet se jo vetëm tani, po edhe më mbrapa, varësisht se çfarë provash do dalin në pa, ndodhin hetime të cilat mund shkojnë përtej hetimit që është i mbyllur për dy akte padit që janë depozituar tashmë. Në varësi pra themi të provave që dalin në pa, mund të ketë hetime të tjera dhe mund të ketë reagime të tjera të instancave të ndryshme të drejtësisë së Shtetit të Bashkuar për të korrigjuar diçka që mund të ketë ndodhur.